Tur doktore për ta vdekur një gjysore. 20 minuta janë në video. Ku do shkojmë këto doktor, sa i kemi në video? Edhe vetë doktorët na dhan videon. Na e filmuan. Na e filmuan duke nxjerr bebin, ja vun gocës në gjoks. Na prum telefonin, urdhroni bebin. Goca vdiq. Po ku do të shkojnë? Do të shkojnë. Ka kërkuar ndihmë vajza. Ka kërkuar ndihmë. Ne kemi në video, ju se gazetar. Bëni punën si duhet, jo lajme të rreme, se dhe juve keni fëmijë, keni familje, keni gra. Mos i xhirni lajme të rreme. Se keni fëmijë, keni gra të juaja, që ju shkojnë për maternitete, se përfituat në këtë rast, po humbi kjo, edhe gratë juaj dhe fëmijët ju këtu do ta pasojnë sepse këtyre kriminalëve. Se vetë këtyre kriminelve, edhe gratë e juja. Ju lutem. I mërë shtetë bluzit e bardha. Kusë ta që e gjenu të njeri. Ju lutem. Ju e të kërë në Shqipria nga talonjose. E kemi vite, e kemi në video. Pa dhe da e folë pak, ta një, se da e nuk kam...